dhe ne jemi dakord me këtë rekomendim. E treta, kërkohet nga Federata e Basketbolit e Kosovës që të aplikoj me rigorozitetin maksimal të gjitha dispozitat normative përkatëse që janë kuadër të propozicioneve të gareve të FBK-s, pra këtu ka detyr shumë edhe për Federatën, për ato që farë ka ndodhur në mbrëm. Dhe fundit, këshilli kërkon nga Ministria e Sportit që ta përfshi në planifikimin bugjetor për vitin 2023, vendosjen e sistemit të kamerave të sigurisë në të gjitha palestrat sportive, ndërsa në vazhdim të procesit vendosja e kamerave të sigurisë të bëhet edhe në të gjitha stadiumet e futbollit. Kjo ka qenë një çështje që ka qenë duke u trajtuar dhe ne kemi pas një rekomendim edhe më herët nga këshilli. Ky rast i fundit tash na bën urgjente çështjen e vendosjes së kamerave të sigurisë në të gjitha palestrat e mbyllura në të gjitha stadiumet e futbollit. Është të ndodhur që disa herë, realisht në njësër, kemi një person që është rëndi lënduar, disa me lëndime më tita, kemi 4 polis të lënduar, zota mund të klasifikojmë të huliganizm? Absolutisht është huliganizm dhe është i papranushëm. Të gjitha ta që janë lëndu, u uroj shërim sa më të shpejt e mund vjen shumë keq që në situatën ku jemi, policë tanë lëndohën në një ndeshje basketbolli, në një takim sporti që do duhet të ishte fest për të gjithë, për familje tona, për ata që e duan sportin. Është huliganizëm, nuk ka definicion tjetër këtu, është vandalizëm. Këta që janë përgjegjës për pjesën e sigurisë, unë besoj nga policia. Këtë vlerësim e kemi bërë dje, edhe për organizimin nga federata, edhe për pjesën e sigurisë. Pra unë besoj që në një masë të madhe, të gjitha veprimet e nevojshme kanë qenë të ndërmarura, mirë po eskalimet e tila, do të kuptojmë që nuk janë vetëm çështje e masave, po edhe një lloj ndërgjegje, të cilën duhet ta kemi, edhe unë besoj që ata që kanë problem me vetë përmbajtje, e që duan të regojnë në fatrimnie, nuk e kanë vendin në hapësirat e sportit, ata duhet të shkojnë diku tjetër, por para se gjithash e kanë vendin në burg, ata që bëjnë veprime të tilla, që dëmtojnë pronën publike, që e rrezikojnë jetën e dikujt tjetër, që bëjnë huliganizëm në një formë ose tjetër, e sidomos në formë të orkestruar dhe grupore, këta nuk e kanë vendin në palestër, por në burg. Në mënyrë direkte apo indirekte, për vite me radhë, Ministria e Sportit ka investuar në për shumë palestra, stadiume, theme më mirë në infrastrukturën sportive, qoftë nëse ka pasur kontest sponsor, ka qenë e komunës, apo ka qenë diçka më ndryshe, do të thotë është investuar, një ka vepruar Ministria dhe tek Pallati i Rinis. Çka do ndodhë me karikat, me dëmen që është bërë, kush do t'i mbulej ato, kush do të duaj dënoj, ose t'i paguante, ose t'a është bëj një reinvestim aty, sepse ka dëmi është do gjemë. Besoj që kjo çështje i takon tash Federatës së Basketbollit, me rregullat e brendshme, me propozicionet e garave që i kanë ata.